ato kategori që i kemi përcaktuar, sa herë kemi folur për këtë temë, sigurisht që në përcaktimin e kategorive dhe në mbylljen e të gjitha hapësirave për devijime të mundshme apo për manipulime të mundshme të vullnetit mirë, për të formalizuar një shumë të konsiderueshme të ardhurash nga puna, jo nga krimi, jo nga korrupsioni, duhet pak durim. Kështu që jemi në proces, asgjë s'ka ndryshuar, parlamenti do ta marrë, uroj brenda majit, po sidoqoftë ne po punojmë intensivisht për ta bërë sa më mirë këtë punë. Zoti Kryeministër, Dinko Koçi nga Euronews Albania, për t'ju rikthyer edhe një herë këtë çështje që trajtuam ndaj pak më parë. E para për se këtë për këtë çështje së rindërtimit, a kanë ndryshuar afati për fundimin të banesave individuale, të tërë që i zotuar që do të fundonte brenda këtij viti. Dhe dyta, përsa i përket tenderve të cilësuar sekret nga opozitës, përse nuk publikohen kontratat e tenderave në qetorën zyrtare, njësot që publikohet vendimi për hidhjen e një tenderi? Po e filloj nga e dyta, nuk është procedur e kërkuar nga ligji publikimi i tenderave në fletorën zyrtare. Ndërkohë që përsa i përket parës, kemi pas një vones, ambicia e onë ka qënë dhe mbetet, që brënda vitit ne të strehojmë në shpit individuale pjesën dërmuse të njerëzve. Tani, unë kam besuar që për para sa të pengoheshim nga kjo situatë, për shumbull, ne u detyruam të shtym garat për shpit individuale, janë gara ndërkomtare, pikërisht sepse u pamundësua në veprimi me kompanit, si që kemi qënë detyruar të shtym procesin për aeroport në Vlorës e këshume rrathë, pra kam qenë i bindur që do të arrinim mbi 90%. Se sa do të arrim tani, nuk mund të them sot, sepse do duhet shikojmë njerë fillimisht fundin e garës dhe fillimin e punës. Por mbetem me këtë ambicje, që ne të mundemi të fusim në shpi shumicën ndërmuese të njerëzve që janë në tenda për vitin e ri. Kjo është ambicja. Dhe Kryeministre, si në ekonomi nga ABC News, më lejonit rikëse dhe njëmërta qështje e legalizimit të kultivimit kanabis për shumë mjekësore. A mundet në thoni ju pse tani në këtë kohë jemi investuar në projekt studior dhe a ishte kjo një ide e juaj apo e sugjeruar të nuk e këtorë të tretë? Faleminderit. Unë e kam thënë më parë, kur jam pyetur për këtë temë, kohën parë kam thënë që nuk është kjo koha për të folur për këtë çështje, sepse është koha për të vënë në kontroll plotësisht situatën me kultivimin e palishëm dhe me trafikim. Situata është vënë plotësisht në kontroll tani më në mënyrë të konsoliduar, Pra nuk është thjesht një vit, tani më jemi në vitin e tretë apo të katërt të konsolidimit. Dhe nga ana tjetër kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt, sepse na është dashur të bëjmë shumë punë kërkimore, të bëjmë analiza, të bëjmë udhëtime pune, të shikojmë si funksionon në vende të ndryshme. Dhe faktikisht tani janë pjekur kushtet. Shumë e thjeshtë. Pse tani? Po pse jo tani? Kaq. Pastaj nga vini det, unë nuk jam nga ata që luftoj për copyrightin, kjo nuk është në një shpike, kultivimi i kanabisit për arsye mjekësore, tani më është një trend botëror, kështu që copyrighti nuk më intereson. Di që jemi në kohën kur duhet ta shtym përpara këtë proces, do ta shtym dhe brenda këtij sesioni të parlamentit, ambicia është që ta kalojmë. Dhe Kryeministër, e vërë të publikë e radi televizion një ora. Do të ikhen pak të kërkes të opozitës për qeveri transitore. Në kërkes nuk është një kërkes e odirit, nuk dhe dhe raport e odirit, por është një kërkes të opozitës e të mbajtë do të temi të më shumë të një vit
jetën politike. A mendojnë zotë i kryeministre se mund të sakrifikohet 3 muaj pushtet për të treguar si jemi i gatshëm në çdo moment për të bërë shtet, apo mendojnë se kjo është një përpjekje e papasur nuk sjell asgjë të re? Shteti nuk bëhet duke sakrifikuar parimet themelore dhe duke grisur kontratën me qytetarët që votojnë. Kaq e thjeshtë është kjo, opozita mund ta kërkoj, është në drejtën e saj, e kërkoj në forma krejt vulgare duke përgatitur një zjarrvënie të përgjithshme, u doj vetë, nëse duan të vazhdojnë ta kërkojnë, janë në drejtën e tyre. Po kjo nuk ka për të ndodhur. Soderano, përshëndetje, Islami Zyrë, drejtare të këtë. Qeveria e Britanisë së Madhe ka sot zgjedhje qytetarëve të saj qartë pasi që t'i harrojnë pushtimet dhe rrotin e jashtë të jashtë Britanisë. Është situatë shumë e vështirë për Shqipërinë, duke qenë se kemi një vit të gjatë për këtë parë. Cilat kanë pritshmëri tuaja për sezonin turistik në kusht nëse izolimi në orën e hotel? Dhe a keni një tjere për gjithë shqiptarë, në trojnë shqiptarë që e kojnë në lidhe me sezonin? Kjo është pyetja më e vështirë edhe dilema më e madhe e imja edhe jona çdo ditë. Është jashtëzakonisht e vështirë dhe është një vendim që është një thikë shumë e mprehtë me dy presa. Sepse rreziku është shumë i madh. Por nga ana tjetër sigurisht që edhe mbyllja përtej një garancie ekuilibri mes ruajtjes shëndetit dhe mbrojtjes njerëzve nga katastrofa ekonomike është një domosdoshmëri. Kështu që jemi duke diskutuar për këtë, edhe dje kemi pas një diskutim gjatë, jemi duke parë me kujdes çfarë bëjmë vendet e tjera, me thënë drejtën si nga dita e parë dhe në vijim me kësaj situate, asnjë vend nuk ka përgjigje definitive për asgjë. Gjithë ecin si thuash pak në mënyrë sonambulike me duart përpara dhe me sy të mbyllur, nëse mund ta bëj këtë krahasim, dhe jemi duke e përpunuar vendimarrjen dhe brenda pak ditësh do të dalim me vendimarrjen. Ndërkohë që, siç e dini, masat janë lehtësuar ndjeshëm, do vazhdojnë të lehtësohen. Do vazhdojnë të lehtësohen edhe brenda muajit, tani kur brenda muajit, unë s'mund ta them sot, sepse çdo ditë ka rëndësi lidhur me numrat, lidhur me analizën, me modelet. Por brenda muajit ne duam që edhe kufit toksor të hapen. Shpresoj që kjo të jetë e mundur. Tani më kemi hequr detyrimin e karantinimit në hotel dhe gjithkush që vjen karantinohet në shtëpi. Schengeni është i mbyllur të paktën deri në datën 15 të qershorit, që do të thotë që fluturimet ajrore janë shumë të kufizuara. Ne po bëjmë çmos me Air Albanian, po ka shumë më tepër kërkesa se sa mundësi, aq më tepër që afron sezoni, jo më larg se sa para pak orësh isha duke komunikuar me dikë që më çonte email lidhur me faktin se kishte prenotuar për të ardhur bashkë me familjen nga Europa ku jeton në qershor për të bërë pushime këtu. Dhe si ai me siguri janë plot. Kështu që është një dileme jashtëzakonshme. Ndërkohë që siç e thash, mundësia e një përsëritje e një vale të re nuk është e vogël dhe në rast se numrat do të fillojnë të kërcejnë përtej një pritshmëri të arsyeshme dhe do të mund të na fusin në një kornizë të një modeli zhvillimit epidemisë që kërcënon sistemin tonë shëndetësor, ne do jemi detyruar të rimbyllemi, që do të ishte
e rëndë shumë për gjithë. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që të gjithë qytetarët bëjnë çmos, çdo njëri janë të bëjë çmos që të ruaj veten dhe të tjerët duke respektuar ato rregullat e thjeshta, jo fort të këndshme, por duke i respektuar, sepse përndryshe mund të kthehemi në situata më të vështira se ato që kaluam, sepse mund gjendemi jo vetëm të mbyllur, por edhe shumë më seriozisht të ekspozuar. E di që nuk e dhash përgjigjen e dëshiruar plotësisht, por përgjigja sinqertë është kjo, që është dilemë shumë e madhe, është dilemë shumë e madhe, sepse nuk është thjesht çështja a do hapet turizmi, çështja është si. Shikoja vende ndryshme, jo 5 metra distancë, çadra nga çadra, jo pa shezlone fare, sepse edhe ato mund të jenë një burim, jo në mënyrë të parcelizuar, janë shumë improvizime të ndryshme që bëjnë vende ndryshme, por realisht të gjithë, edhe çfarë komunikoi në mënyrë të vazhdueshme dhe me kolegë kryeministra në vende të tjera, ecin, si thuash, me duar përpara, por me sy mbyllur, me shpresën që nuk do takojnë murin. Tjetër. Të shoh, po nuk të dëgjoj, duhet ndoshta mikrofoni. Po, provoj edhe njëherë. Pa sukses, nuk dëgjohesh. Ndoshta provon dikush tjetër? Përshëndetje, Vazhdar Semini nga Associated Press. Duke qenë se përgjigje lidhur me turizmin e mëna pak a shumë të kryeministër, diçka lidhur me Evropën tani. Në samitin e fundit u duk se Evropa shtyr përsëri përcaktimin e datës së fillimit mbase po ta quajmë formal zyrtar takimit i qeveritar. Në çfarë faze ndodhet marrëdhënia e Shqipërisë me Evropën? Çfarë duhet bëjë Shqipëria apo çfarë pretej? Faleminderit. Takimi i Zagrebit nuk ishte për të vendosur datën e çerjes negociale. Kjo nuk është një atribut i atij formati. Data do të vendoset me propozim të Komisionit dhe me vendim të Këshillit Evropian. Dhe ndërkohë ne jemi duke punuar për ditë së bashku me Komisionin. Tani më kemi ngritur strukturën e negocimit, kemi emrin e krye negociatorit, e kemi shumë të qartë se cilat janë gjërat që duhet bëjmë, janë po ato gjëra që kemi bërë dhe që do bëjmë dhe në vijim dhe mbasi të vijë data. Pra, procesi është tani më në hullin e vetë, kështu që nuk shof asnjë shqetësim lidur me datën, data do vi në momentin kur të bashkohen yjet, pra kur të jenë bërë bashk edhe raporti komisionit, edhe mundësia e këshillit, por ajo që është rëndësishme është që puna ka filluar intensivisht dhe do të vazhdoj intensivisht. Tjetër. Klesiana nuk të vjen zëri, emri të del, pamja të del, zëris të vjen, nuk e di pse. Tjetër. Nëse më thoni që mbaruam, atëre po mbarojmë pa Muhammed Veliun. Kryeministër, përshëndetje. Përshëndetje.
Jam në shkuar qeveria mori një vendim duke shpërblyer me 55.000 lekë personelin që shërben në institucionet e përkujdesje shëndetësore rezidenciale publike. Do doja të pyesa, është duke menduar qeveria po studiuar mundësinë për të shpërblyer edhe efektivet e policisë shtetit apo dhe të policisë ushtarake të cilës besoj ndajnë për njëjtin, ndajnë për njëjtin mendim që ka qenë vendimtar në zbatimin e rregullave të karantinës këto 2 muaj. Hap pas hapi. Duhet i shikojmë gjitha gjërat së bashku dhe jo të ndara veç e veç. Personeli që ju referuat ka bërë një sakrificë të jashtëzakonshme, mbyllur brenda pa dalë së bashku me më të moshuarit dhe ne kemi pas një rezultat të jashtëzakonshëm me shtëpitë të moshuarve. Gjë që nuk ka ndodhur në vende shumë të zhvilluara ku shtëpitë të moshuarve janë kthyer praktikisht në vatra të nxehta të humbjeve të jetës. Prandaj mendoj që e meritonin plotësisht këtë vëmendje dhe sigurisht bëhet fjalë për një numër të vogël që nuk e disbalancon në të përgjithshmen e vet arkën e shtetit, po themi. Kështu që jam shumë i vetëdijshëm për çka ka bërë policia e shtetit, edhe për ato që ju keni parë, që ju keni transmetuar si komunitet medjash, por edhe për ato që nuk kanë qenë në vëmendjen dhe në syrin e opinionit publik, një punë jashtëzakonshme. Mjafton të them që në ndërkohë ka vazhduar intensivisht puna e OFL-s dhe jemi sot që flasim në kushtet kur kemi 81 praktika të dërguara në zbatim të nenit 19 të aktit normativ, 6 tjera në zbatim të nenit 18, janë kryer njësër sekuestrimesh, janë praktika dërguara spaku të kanë fjallën. Po kështu janë në përpunim dhe në proces një numër i disa qindra praktikave të tjera. 81 janë praktika sekuestruje emergjente, për cilave një numër i konsiderueshëm lidhen me automjetet, një numër tjetër lidhen me pasuritë e palueshme e kështu me radhë. Kështu që është vetëm një element, por në tërsinë e vet, edhe po t'i referohemi punës së policisë për të reaguar në mënyrë imediate ndaj situatave kriminale, ka qenë e shkëlqyer në atë situatë të një dite që ishte një ditë e keqe për rendin dhe me identifikimin edhe me kapjen e autorëve në kohë rekord. Mendoj që policia është në një proces jashtëzakonisht shëndetshëm fuqizimi dhe meriton patjetër të gjithë mirënjohjen për punën shtesë, për sakrificën shtesë që ka bërë gjatë gjithë kësaj periudhe, duke asistuar popullin dhe duke mbrojtur njerëzit nga armiku i padukshëm. Po më duket se erdhi zëri. Po zoti kryeministë? Po. Apo vën kontroll qeveria ndaj bankave të cilat nuk po japin kredi për shlyerjen e pagave për 3 muaj, po kërkojnë dorëzan pavarësisht garanci sovrane dhe po vënojnë procesin, gjë që mund të jetë shtatëmtare të biznesit të cilat duhet të rimëkëmben pas perimit të pandemisë. Si po monitorohet procesi, zoti kryeministë? E vërtetë është që procesi po shkon shumë mirë dhe nuk shohim asnjë shqetësim, me thënë drejtën. Tani ato janë kredi, nuk janë indulgjenca që jepen në përsportele pa letra. Dhe fakti që nga instrumenti i parë deri tani janë alokuar 22 milionë euro
rreth 30 milion dollarë, mos gabohem, është shumë domethënës në një kohë kaq të shpejtë. Ndërkohë janë disa qindra praktika tjera që po shqyrtohen dhe ne jemi të bindur që brenda muajit qershor instrumenti mund të jetë tërësisht i ezauruar dhe mund të duhet që të shtojmë një kapacitet të ri financiar për të rigarantuar në mënyrë që të jetë mundësi dhe të tjerëve. Kështu që kam parë që ka sipërmarrës që ankohen, që kërkojnë këtë dhe atë, është normale, i mirë kuptoj, por instrumenti është duke ju përgjigjur për çfarëve tona më pozitive. Atëherë, nëse po, më fal, po. Ndjes se nuk bash. Po nuk të vjen zëri është problemi. Atëherë, derisa ti vi zëri Marcelës, i besoj do rregullohet, dua të sjell në vëmendje disa pika para se sa ta mbyllim të bashkëzëdim të këndshëm. Spari dua të sjell në vëmendje që masat lehtësuese do të vijojnë. Tirana mbetet një problem ende, edhe lehtësimi në Tiranë apo në zonat e tjera të kuqe për moment, ja një sekondë ta mbaroj, për momentin që flasim duket i pamundur edhe këtë javë, ndërkohë që në pjesën tjetër do të vazhdojmë. Kemi diskutuar po ashtu lidhur me mundësinë për hapjen e kopshteve dhe të çerdheve në datën 1 qershor, përkondër me ditën e fëmijëve. Kopshtet e çerdhe publik dhe jo publik, nëse numrat do të vazhdojnë të jenë stabil, ne mund t'i hapim kopshtet e çerdhe dhe kjo kohë duhet shfrytzuar për të krijuar kushtet, siç është shfrytzuar koha për të krijuar kushtet për maturantët që në 18 maj do të hynë në përklasa, kuptohet me rregulla komplet të tjera nga ato që kanë ekzistuar më parë dhe do të mund të kenë një periudhë 3 javore mësimi për para maturës shtetërore. Nga ana tjetër, do të vazhdojmë lehtësimin e qarkullimit, gjithmonë jashtë zonave të kuqe, zgjatjen e mëtejshme të orareve, dhe me këtë rast duhet përfitoj për t'ju përgjigjur shumë prej atyre që komentojnë se nuk i kuptojnë fashët orare, ose i ironizojnë si fashët orare që vendosen kur del virusi dhe kur shkon virusi në shtëpi. Në fakt, shtrirja e fashëve orare, sidomos pas një ore caktuar kur mbaron puna, ka shqetësimin që lidhet pastaj me nevojën për të grumbulluar dhe nevojën për aktivitetet tjera që pastaj rrit dhe të ndimin për të hapur lokale e kështu me radhë, kështu që prandaj gjitha këto zhvillohen në mënyrë të balancuar. Kemi parë disa vënde që kanë bërë disa hapa më të shpejt. Serbia, për shumë, ka bërë një hapë shumë të shpejt, edhe për arsyet një proces zgjedhor që ka. Do të ndjeki me vëmëndje si do shkojnë gjërat atje në raport me epidemin, sepse mundohemi të shofi dhe të mësojmë nga të gjitha situatat. Po ashtu duhet përsëris që të gjitha lokalet duhet marrin masa që t'jenë në regullë, sepse lokalet 1, transporti 2 dhe turizmi 3 janë 3 pika shumë të nxehta dhe shumë të rrezikshme dhe lokalet do të monitorohen nga shumë më afër dhe unë nuk do të dëshiroja kur që të na duhet që t'i penalizojmë. Prandaj,
duhen marrë masa shumë të rrepta. Lokalet dhe sipërmarrësit e lokaleve duhet të ndjehen në detyrimin për të mbrojtur shëndetin, jo vetëm tyre të personerit, po të popullit shqiptar, sepse nëse fillon një zinxhir infeksioni nga lokalet, gjëja bëhet problematike. Korea e Jugut u detyrua të rikthehet mbrapsht për shkak të një zinxhiri infeksioni pikërisht nga lokalet. Jordania u detyrua të kthehet mbrapsht për shkak të një zinxhiri infeksioni nga transporti. Kështu që dihet shumë mirë pse dhe si. Kemi filluar punën për një strategji adoptimi të transportit, që do të paraqesim, besoj, në fillim të qershorit, adoptimi, si do tjetë transporti në vijim, në kushtet, jo vetëm kur duhet të mbrohemi nga virusi që do tjetë me ne për një kohë të gjatë, të pak të ndesha darit vaksina, minimumi, por si do qoftë, e rëndësishme është çfarë bëjnë njerëzit vetë. Po, Marcela. Po, përshëndetje, Marcela Karapaqo nga CNN. Zoti Kryeminist, riaktivimin e shqiptarëve në kampet e sërisë, pak muaj më parë ju e quajtët si një operacion kompleks. Çfarë është bërë me ata raste të cilat vjojnë të qëndrojnë në Siri? Çfarë ka bërë qeveria shqiptare raste që në fakt nga CNN dhe zbulojnë në kampet. Faleminderit. Kemi bërë ato që kemi bërë më parë dhe vazhdojmë ta bëjmë. Siç e thatë ju, është një situatë shumë komplekse. Shpresojmë të kemi rezultate, por nuk mund të them asgjë më shumë sepse janë operacione shumë të ndërlikuara edhe shumë sensitive, kështu që jam shumë vetëdijshëm për situatën. Kemi praktikisht gjithë regjistrin e personave shqiptarë që gjenden në ato situata, edhe po punojmë. Shpresoj të kemi rezultate shpejt. Mirë, ju falenderoj shumë, edhe ju uroj punë të mbarë, lani duart, hapni dritaret, ruani distancën, edhe për tjerat ne do bëjmë shmos gjithë bashkë. Faleminderit.